Ai thatë që për ne Kosova shtet nuk ekziston dhe po të na vresni të gjithëve ne nuk do ta njohim si shtet. Të shumtë janë që ja huqin. Njohja de facto do duhet të ndodhte në momentin kur dy shtetet ngrisin përfaqësim diplomatik në nivel ambasadash. Thuhet që çështja e dialogut të i bëhet një reset. 27 shkurt të vitit që lan pas, pati një pajtueshmëri, por nuk pati në shkrim të dokumentit bazik. Dhe e njëjta situatë ndodhi edhe më 18 mars të vitit që lan pas në orët e Maqedonisë së Veriut, që pati, le të themi, deklarim për pajtueshmëri, por nuk pati në shkrim, dhe rrjedhimisht nuk ka patur një, le të themi, një pranueshmëri të përgjegjësive reciproke. Dhe çfarë ndodhi? Nëse i shiqoni deklaratat në kronologji, deklaratat e presidentit Serb Vučić e në veçanti të deklaratës të tetorit që lan pas, pra në mos gabohem 3 javë pas sulmit në banjë të Zveçanit, ai tha që për ne Kosova shtet nuk ekziston dhe po të na vresni të gjithëve ne nuk do ta njohim si shtet. Dhe çfarë ndodhi më pas në 24 në mos gabohem me datë 10-or, kryeministja serbe Ana Brnabić dërgoi letrën në Bruksel dhe u tha autoriteteve atje që për ne nuk ka asnjë përgjegjësi shtetërore në përmbushje të atyre detyrimeve që dalin qoftë nga dokumenti bazik i shkurtit, qoftë nga aneksi i Marsit. Pra ka tërhequr më pas atë partnerët tanë, ka thënë se ka tërhequr. Tani Serbia në të gjitha hapat, jo vetëm se ka bërë shkelje të shpeshta dhe përmbajtësore kundrejt kërkesave të Bruxelles zyrtar, por ata fare nuk janë të interesuar që të ndodhë një marveshje çfarë do duhet të ishte ndërmjet dy fqinjeve për ta njohur ekzistencën tonë. Njohja, ashtu siç edhe trumbetohet me të madhe në përgjitha studiot televizive, që fatkeqësisht të shumtë janë që ja huqin, njohja de facto do duhet të ndodhte në momentin kur dy shtetet ngrisin përfaqësim diplomatik në nivel ambasadash. Nëse nuk ndodh njohja përmes një kredenciali, pra si njohje formale, de jure, atëherë njohja de facto do të më kuptonte vetëm përfaqësim diplomatik në nivel ambasadash. Dhe këtë Serbia nuk është e gatshme ta bëjë. Prandaj edhe ardhja një emisari të ri, ajo çfarë është shumë e rëndësishme të thuhet, pra të përgatitemi si politik vendore, pra si politik kombëtare, dhe këtu do duhet të përfshinë të gjithë spektrin politik, pa përjashtim janë pozit apo opozit, janë parti parlamentare apo jo parlamentare, pra duhet të ketë një qëndrim të përbashkuar dhe unik, karshi faktorëve europian dhe ndërkombëtar, dhe thuhet që çështja e dialogut të i bëhet një reset. Çfarë do të në kuptonte që Unioni Europian ta hnje subjektivitetin e shtetit Kosovës. Fakti që ne prej 2011, prej marsit 2011, kemi vazhdu një dialog me Serbinë duke mos qenë të njohur nga Unioni Europian, ky dialog ka qenë i pabarabart ndërmjet palëve. Kjo është një temë shumë sensitive që na ka përcjell për rreth 2 dekadash tashmë. Nëse e merr dhe analizon rezolutën 1244, nëse e merr dhe analizon kornizën kushtetuese të nënshkruar nga Hans-Hake Rupin atë kohë, në asnjë nga këto dokumente bazike për funksionimin e institucioneve në Kosovë, në atë kohë të institucionet e përkohshme vetë qeverisëse, nuk është përmend në asnjë dispozit ligjore që kisha serbe ortodokse është në Kosovë. Është thënë, është përmend, është definu si një trashëgimi kulturore dhe religjioze. Çfarë ka ndodhur? Në bisedimet e Vienës, shqiptarët tanë, ata që ishin atëherë të përgjegjës të negocionin, e falen trashëgimin material ortodokse të Kosovës, e falen Serbisë. Dhe çfarë ndodhi? Në dokumentin gjithë përfshirës statisarit, në kapitullin e 5 e ke pastaj të definuar trashëgimin e dikurshme material ortodokse të Kosovës si trashëgimi serbe. Dhe ty çfarë ka ndodhë? Ty të ka zhvesh nga e gjithë lashtësia jote që në Trojet Arbërore, Dardane, ka ekzistu elementi ortodoks mbrenda nesh. Dhe sot Serbia thirët në trashëgimin e saj ortodokse serbe në brenda Kosovës. Dhe që fa ndodhë pastaj? Dhe në kushtetutën që e kemi si derivat i pakosat i sarit, po ashtu është e definume kjo qështje. Më pas, edhe në marveshën e 19 prillit e 2013-ës, e ke aspektin e kishës ortodokse serbe, më pas i ke edhe ligjet organike që 44
objekte fetare religioze sërbe kanë mbrojtje veçantë kështu me radhë. E kam edhe për shkak të kohës. Tani edhe gjykata në shkollë ka ka vendim, a duhet që të merren vendime të rënda apo të çojë përpara apo duhet mbetur në vend më rrah. Ta përfundoj këtë pjesë, nuk është vendim i rënd, po më ndaj i ndërmarr nga kjo qeveri. Vetëm ka pas një shprehje të vullnetit politik, sepse gjykatat e rregullta në Kosovë i kanë konfirmuar dy vendime të kohës së Slobodan Miloševićit, të kohës së apartheidit dhe represionit sërb në Kosovë, të vitit 93 dhe 97, dhe më pas përfundimisht, kur ka shku në gjukatën kushtetuse, gjukata kushtetuse nuk e ka shqyrtu pjesën materiale, por veç e ka konfirmu pjesën proceduralet saj. Ka pas gabime. Dhe qeverit deri më tani, si duket, nuk kanë patur vullnetin e shprehu politik, për ta regjistru pronën e kishës ortodokse si sërbe. Ka ndodhur. Dhe tani, këtë rast, pyetja është, a është momenti që të shkojë drafti në gjykatë kushtetuese, po nuk shkoj, po shohim çana pret. Shiqo, ne kemi dy vendime shumë të çuditshme dhe kundërthënëse të gjykatës kushtetuese për sa i takon kësaj teme. Një grup deputetësh në qershor të vitit 2013 kanë dërguar një kërkesë për shqyrtim në gjykatën kushtetuese, dhe ka një aktgjykim të gjykatës kushtetuese i shtatorit 2013, ku shpreh mosnjohjen e juridiksionit të gjykatës në trajtimin e asaj teme, në shtator të 2013-ës. Kur është bë marrveshja e parimeve në 2015-ën, në dhjetor të 2015-ës, më pas, gjykata kushtetuese nxjerr një aktgjykim të radhës, e cila identifikon 23 nene si nene kundër frymës kushtetuese, por e le të hapur themelimin e bashkisë së komunave sërbe. Që do të thotë, në njërën anë, në shtator të 2013-ës, heq përgjegjësinë prej vetes dhe nuk e trajton, në dhjetor të 2015-ës merr aktgjykim dhe e konsideron si juridiksion të saj trajtimin e atij drafti që ka shkuar në gjykatë kushtetuese. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një monstrum juridik që ka lënë barë politike për të gjitha qeverit. Dhe sot ne ballafaqohemi me atë. Çfarë ndodh? Gjykimi i gjykatës kushtetuese, që e le të hapur themelimin e bashkisë së komunave sërbe, është në kundërshtim me frymën e nenit tre të kushtetutës. Ne kemi një asociacion të komunave të Kosovës. Tani pse po them këtë? Sepse pakica sërbe kundrejt pakicave tjera në Kosovë merr epitet hierarkik kundrejt pakicave tjera. Dhe çfarë është e çuditshme, ne kemi në qeveri zyrtar shtetror, qeveritar, të cilët nuk krejnë zërin për ta kundështuar këtë epitetin e një pakice kundrejt pakicave tjera. Pra, po jep një epërsi ligjore dhe institucionale kundrejt pakicave tjera, dhe kjo është kundër frymës në një tretë kushtetutës.